mua që më shikon ti këtu, kam qenë totalisht kundër djegjes së mandateve. Pavarësisht se isha brenda parlament, aq sa kisha kontributin tim ose në forumin që isha në Këshillin Kombëtar në Partinë Demokratike. Të lutem, i ka djeg Berisha. Të lutem ta mbaroj. Të mbaroj. I ka djeg Edi Rama, i ka djeg Berisha, i ka djeg Ilir Meta. Jo Basha. Edhe me dëshirën e Bashës në fund që i vite për 7 që të bëj rotacionin me 25 prill të vitit 2021. Pozita ka qenë zot, të marrë vendimin të tjerë. Arsyeja ishte mjaft e thjeshtë. Trakënçi Bermudës. Nuk duhej që të përbëhej reforma në drejtësi në Shqipëri. Unë që kam qenë deri në vitin 2005 në Prokurinë e Përgjithshme, deri në vitin 2013, asistimi total i drejtësisë, i gjykatës dhe prokurisë, dhe gjithë sistemi gjyqësor bëhej nga Bashkimi Evropian. Ka një kështu avokat? Nga viti 2013, shikon më edhe Euralisin, që nuk përmend fjalën Euralis, ka qenë çdo moment. Të gjithë korrupsionin në drejtësi. Me 6 majore dhe sa... Pra, e morën Amerikanë nga vitin 2013 dhe arritën që në vitin 2016-2017 të fillote reforma në drejtësi. Nuk i intereson të Ramës në mënyrë absolute se se ishe në pushtet, se do përfundon të si rumunët. Dhe kjo ishte gjithë problemi më i madhë dhe Rama qeverisë të thjesht me 76 sa kishtë në Mosgaboj, 76 mandate, dhe përfundote qeverinë dhe zbite qeveria. Por, Amerikanë i kapë përveshje Ramën dhe që plotësua i parlament dhe që aty u kuptua që duhet të lutë të marrë të marrë arsyetimin. Nuk duhet të miratoheshin 6 ligjet të cilit ishen, po mos miratoheshin nuk kryer reforma në drejtësi. I themi gjëra si që janë dhe si që me dhonë. E, lutëm, ju lutëm me njerë. Me dhonë marë me forësëve e politikës Amerikanë. Avokat, basë dojgjën mandatët, fillon dhe gjëndë të përdojnë. Dhe, shua tani, reforma në drejtësi është kapur. Mund të kapur në element reforma në drejtësi. Me personat, por jo dhe sistem, nuk është kapur. Dhe të lutëm, të lutëm. Nuk ka mbaruar, nuk ka bërë vaki që për para viteve të kaluara të kishe një shkretar bashkije në burg të arrestoj në detyrë. Së bëtë vaki. Nuk bëtë vaki që ishë ministra të arrestoheshin. Sidomos kjo, edhe kjo e peshë. Dhe mos harroni, presim arrestimet të tjera të forta. Edhe zëvëndës ministrë, presim arrestimet të tjera të forta. Dhe po e them publikisht, zotin Gjera, e po e them publikisht, Shqipëria do të shpëtoj në përfundimisht kur elita politike e korruptuar majtas dhe djatas të jenë pas hekurave të burgut. Vetëm kjo shpëtim. Dhe Berisha ishte më korruptuar i kësa elite. Si sa Lisandi, votojnë shqiptarët. Tu me dhe vërtet votojnë shqiptarët, për nuk numërojnë shqiptarët.